Në fakt kishit qëndrimin, deklaratën e zotimin më mirë njohës ndaj grave edhe vajzave të Kosovës. A mendoni, ose a keni gjykuar në një moment caktuar që nuk kemi qenë mjaftueshëm të ndershëm dhe ju jemi borxhli grave dhe nënave tonë? Po se në Kosovë, në kullat tona atje, gjithmonë fol fjalë burrnie, burrnor, tema. Në fakt, më shumë të burrnie, burrnor në Kosovë ka pas gruaja shqiptare. Nonat, dhe nuk kemi treguar, mjaftushëm, nuk e kemi dhe venin që do, mi njojnë që e meritojnë e u takon nonës sonë. Kështë që nona ime, mrena ditës ka pas me shkuën në burg e mrena orës, në Prizren e Prishtin të vlave të babë. Udba Serbe, në 97, kër i ka rëbërgus, ju ka bëtë njëtë në kohë orarin e vizitës, në Prishtin, Demir, vlau, babaj ka qenë Prizrenburg. Në orën 11, ditën e martë, nona ka pasë më përcaktua me shku me pa Demirin në burë në Prishtin, apo bashkëshortin e vend Prizren. Edhe ajo normalisht si nonë, e instikti nonës e ka qëtë djali, ka qëtë Demirin me shku me pa. E ka shku tri herë Demirin e një herë babën. Edhe ka mbojt një familje, komplet një familje, kujdes për krejtë familjen. Dhe në fundë, dhe me thonë, asë nuk i po ankes, asë keni ankes aj. Edhe ashtu i ka thonë vëndet, edhe vlaut, edhe burit vetë. Edhe neve. Në distancë edhe ju. Edhe neve. Edhe s'ke mujt me po ankes. Edhe kura ashtu, për shumë, atë i ka thonë atyre, u të bashkët që kanë morë pyjtë, se kanë morë dhe nanën pyjtë, ka përprisht në krejtë, rëndër në këtë shpi. Djemët, ka për vraj djemët. I kinë ru vraj. Vranat gjithve, pa ata për liris nuk kanë menal pushkën dhe të vje liria.